Më 19 mars 2023, në media u shfaqe dhe kryebashkiaku i Kuçovës, i regjistruar duke bërë seks në zyrë ku dëgjoi ofshama "O Hajdari im", regjistrim që ju dërgua edhe Bablokut, por me ndërhyrjen e Pëllum Salillarit, e la në heshtje dhe e rikandidoi. Nuk është vetëm Safeti, përkundrazi, kjo kap si dikur shukriu i Dibrës për cilin Babloku tha Dibrandve në fushatën e vitit 2015, nëse doni punë qef, votoni shukriun se është Pelivan. Por sipas denoncimit të medjave më 19 mars 2023, origjina zyrë ka bërë edhe kryebashkiaku i Kuçovës, Kreshnik Hajdari, regjistruar me audio nga një punonjës duke bërë seks me një nga varcet, e cila gjatë aktit seksual kalonte në fshamën "O Hajdari im". Kë regjistrimi u dërguaj edhe kryeministrit Edi Rama, por me ndërhyrjen e Pëllum Salillarit, ai e lan heshtje dhe kundrejt çeqeve e kandidoi përsëri Hajdarin e Kuçovës. Në këtë foto që po publikojmë, është kryebashkiaku pervers e manjak Kreshnik Hajdari gjatë një takimi elektoral disa ditë para votimeve të 14 majit, duke parë nga të pasmet një prej aktivisteve të rilindjes që sipas informacionit e ka punsuar në bashki. Ditën e premte, orgjita e Hajdarit të Kuçovës në zyrën e tij i denoncoi në media edhe ish deputeti Lefter Maliqi, por i di edhe krejt administrata e qyteti i vogël i Kuçovës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.